Lotaria amerikane që për herë nis çdo fillim tetori këtë vit ka vonuar publikimin e datës zyrtare, duke ngritur pyetje dhe shqetësime tek mijëra aplikantë në mbar botën, përfshi edhe Shqipërinë. Deri tani, Departamenti i Shtetit Amerikan nuk ka shpallur asnjë afat konkret për hapjen e regjistrimit të programit Diversity Visa 2027, duke lënë të kuptohet se procesi po shtyhet për arsye administrative dhe rishikimin e disa kritereve të aplikimit. Burime nga ambasadat amerikane kanë sqaruar se sistemi po përditësohet për të shmangur gabimet e mëparshme dhe për të zbatuar kërkesat e reja të sigurisë, përfshi pasaportën e vlefshme në momentin e regjistrimit dhe një pagesë simbolike prej $1 për aplikim. Edhe pronarët e qendrave të internetit në Pogradec thonë se ka ndryshime në aplikimin e lotarisë, por nuk e din datën e saktë të fillimit të lotarisë. Këtë vit ende nuk ka një datë të saktë dhe akoma s'ka asnjë njoftim zyrtar për datën kur mund të fillojë lotaria amerikane. Ka njoftime nga të ndryshme, mendohet që mund të bëhet me një farë pagese aplikimi, por ende nuk ka asnjë gjë zyrtare. Edhe disa faqe prestigjioze që janë drejtuar Departamentit të Shtetit për informacion, edhe ato përgjigjja që kanë marrë është ende nuk zhvendos asnjë lloj date dhe është në pritje të një konfirmimi. Për formularin nuk ka asnjë njoftim dhe ende asnjë nuk e di se si do të jetë. Kurse për linkun ai është ndryshuar disa herë këto vitet e fundit, edhe presim edhe këtë vit, ndoshta do ketë ndryshime. Ndërkohë, komentet e presidentit Donald Trump kanë ringjallur diskutimin mbi vetë ekzistencën e lotarisë. Trump e ka quajtur programin të padrejtë dhe të dëmshëm për sigurinë kombëtare, duke theksuar se do të pretendonte që sistemi vizash bazuar në merit jo fat. Kjo ka shtuar pasigurinë tek aplikantët e ardhshëm, pasi çdo dyshim politik në Shtetet Bashkuara të Amerikës mund të ndikojë drejt për së drejti mbi mënyrën se si përzgjidhen fituesit. Sipas burimeve të fundit nga faqja zyrtare travel.state.gov, faqja e reaplikimeve pritet të nisë gjatë vjeshtës së vonë 2025, por pa një datë fikse akoma.